Asnjë fjalë nuk mund ta përshkruajë nënën ashtu siç e meriton. Fjala nën është e shkurtër, por ka një përmbajtje shumë të thellë. Nëna është drita, ngrohtësia, dashuria, respekti dhe edukimi. Nëna është kraharori më i ngrohtë, mbi të cilin njeriu mbështet kokën e tij dhe qetësohet duke shfryrë vështirësitë dhe problemet e tij. Nëna është shpirti i jetës, është e tashmja dhe e ardhmja. Pa praninë e saj, asgjë nuk ka as shije, as ngjyrë e as aromë. Nëna është ajo që jep dhe asnjëherë nuk pret që të marrë asgjë prej asaj që jep. Sado që të përpiqesh o njeri që ti kompensosh nënës mirësitë e saj ndaj teje, nuk do të arrish ta bësh, qoftë edhe një grimc. Nëna është prej shkaqeve të pranisë tënde në këtë jetë. Ajo është shkaku i suksesit tënd. Ajo të ushqen me gjakun e saj që ti të rritesh e të zhvillohesh. Ajo është përkrahësia jote në këtë jetë dhe ajo është ajo që të fut ty në xhenet. Ajo është libri më i mirë nga i cili mëson se si të jetosh dhe të përballesh me sfidat e jetës. Ajo është jastoku më i ngrohtë dhe lutja më e bukur në këtë jetë. Ajo është burimi i pranimeve më të larta të moralit. Ajo është ardhmja e fëmijës. Ajo është vatra e edukimit të familjes. Nëna formon bashkësinë më të përkryer nëpërmjet edukimit të brezave me edukat të pastër e të lartë. Nëna është fanari që ndriçon zemrën e njeriu të sapo ardhur në këtë dynja. Gjithësia mund të zvoglohet me kalimin e kohës, por nëna mbetet gjithmonë e madhe. Zemra e nënës është si dega e miskut, e cila sa herë që digjet, ajo lëshon një aromë të mbushur me aromë dhe freski. Nëna është ngushëllim në kohën e hidhërimit, shpresë në kohë vështirësie dhe fuqi e forcë kur do bësohemi. Zemra e nënës është shkolla e fëmijës, sepse zemra e saj është prej mrekullive të krijimit të Allahut të madhëruar. Ajo që mëson fëmia nga zemra e nënës, kur nuk do të fshihet dhe kur nuk harrohet. Zemra e njeriu përveç përmendjes së Allahut, nuk qetësohet nga asnjë krijesë në këtë gjithësi, veçse në kraharorin e nënës së tij. Dashuria e nënës asnjëherë nuk vjetërohet dhe kur nuk shteron. Meloditë më të ngrohta, më të qeta dhe më shplodhëse dalin nga zemra e nënës. Nga prehri i nënave dalin heronjtë të çdo vendi e populli. Prehri i nënës është treja më e sigurt. Sado që të përpiqet babai, ai nuk arrin ta burrërojë djalin e tij, por është nëna ajo që arrin ta bëjë këtë. Të vërtetën e nënës, vajzat e kuptojnë ku bëhen vetë nëna. Çdo gjë që mund të bëjë njeriu për nënën e tij, ajo nuk krahasohet as me një natë të vetme. Kur nëna arrin të zgjuar mbi kokën e tij, kur sëmurej apo kur kishte shqetësime të ndryshme. Nëna është ajo që jeton për lumturinë e fëmijëve, sakrifikon, lodhet dhe mundohet që familja e saj të jetë gjithmonë e bashkuar, e udhëzuar, e lumtur dhe e begat. Nëna është drita me të cilën udhëzohemi në rrugën e drejtë. Mëmësia është dhurata më e madhe, me të cilën Allahu e ka begatuar gruan. Nëna është shembulli më i mirë në jetë. Ajo na mëson se si të jemi njerëz të mirë e të mrekullueshëm. Sado që të jetë e varfër, nëna, ajo kur nuk i privon fëmijët e saj nga petku i ngrohtësisë dhe dashurisë. Nëna është simboli i dashurisë, i dhënies dhe i dëmshurisë. Çdo gjë mund të rikthehet, si për shembull, kur divorcohesh, mund të martohesh me një tjetër. Kur humbet pasuri, mund ta grumbullosh përsëri. Nëse të vdes një fëmijë, mund të lind një tjetër. Mirë po gjëja e vetme, e cila nuk mund të kthehet nëse ikën, është nëna. Kështu e ka krijuar Allahu nënën. Askush nuk mund t'ia zhvesh asaj vetit që i ka dhënë Allahu. Mirë po fatkeqësisht, është vetë femra ajo që e zhvesh veten e saj nga këto virtyte dhe karakteristika që ka dhuruar krijuesi i saj. Ajo e zgjedh vetë rrugën e devijimit e të humbjes. Dikush mund të thotë se e bën nga halli dhe nga ana e dobët ekonomike. Nuk është e vërtetë. Këto janë thjesht fajsime të pabaza. Disa fëmijë mund të mendojnë se ky është mendim shumë i gabuar, nëse nëna është vesh shërbëtore. Puna e saj është të gatuaj, të lajë e të pastrojë. Mirë po dallimi mes nënës dhe shërbëtores është se shërbëtoria paguhet për punët që bën, ndërsa nëna nuk merr asnjë vlerë monetare dhe këtë e bën me plot gëzim dhe pa u lodhur. Cilido që sillet keq me nënën e tij, ai kur nuk do të shohë mirësi në këtë jetë dhe as në jetën tjetër. Këtë e dëshmon edhe historia. Jo më kot, është edhe shprehja. Si të bësh, do të bëhet. Nëna më e përkryer është ajo e cila është besimtare dhe e devotshme. Është ajo që i edukon fëmijët dhe i mëson fëmijëve të saj dashurinë për krijuesin, Allahun e madhëruar.
dashurinë për profetët e Allahut në përgjithësi dhe dashurinë për vullën e profetëve në veçanti. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe familjen e tij, dhe dashurinë për familjen e tij të pastër dhe të lirë. Nëna më e përkryer është ajo që u mëson fëmijëve të tyre librin e Allahut, Kuranin e Shenjtë. Dita e besimit e lartëson akoma më shumë pozitën e nënës. Të gjithë nënat duhet të dinë se Allahu i Madhëruar në Kuranin e Shenjtë e ka vendosur mirësjelljen për nënën dhe për babain menjëherë pas adhurimit të tij. Ai thotë: Zoti ynë ka urdhëruar që të mos adhuroni askënd tjetër përveç atij dhe që të silleni mirë me prindrit. Nëse njëri prej tyre ose të dy arrin pleqërinë e tij, mos u thuaj atyre as mos i kundërshto, por drejtohu atyre me fjalë respekti. Lësho para atyre krahat e përuljes për mëshirës dhe thuaj: O Zoti im, mëshiroj ata, ashtu siç më kanë rritur kur isha i vogël. Në këtë ajet sqarohet pozita e lartë e prindërve te Allahu i Madhëruar. Në një ajet tjetër, Allahu i Madhëruar thot në Kuranin e Shenjtë: Njeriu e kemi porositur të jetë i sjellshëm ndaj prindërve të tij. Nëna e mbartë atë me mund dhe me mund e lind. Ai mbartet dhe ushqehet me gjë për 30 muaj dhe kur arrin moshën e burrërisë e i mbush 40 vjet, ai thot: O Zoti im, më shfrytëzoj që të falenderoj për begatitë që ti më ke dhënë mua dhe prindërve të mi, dhe që të bëj vepra të mira, me të cilat ti do të jesh i kënaqur. Më dhuro pasardhës të mirë, tek ty kthehemi penduar dhe te ty dorëzohem. Dhe ne kemi urdhëruar njeriu që t'i nderoj prindërit e vet. Nëna e ka mbartur atë, duke duruar mundim pas mundimi, e ndarja e tij nga gjiri është brenda 2 vitesh. Ne i tham atij: bëu falendërues ndaj meje dhe prindërve të tu. Tek unë do të ktheheni të gjithë. Nëse ata urvaten që të më shoqërosh mua në adhurim, për të cilën ti nuk e dieni, mos i dëgjo, por sillu mirë me ata në këtë jetë dhe ndiq rrugën e tij që drejtohet tek unë me devotshmëri. Pastaj, tek unë do të ktheheni dhe unë do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë. Në këtë ajet, Allahu e ka caktuar falenderimin ndaj prindërve pas falënderimit të tij. Nëse nëna është e kënaqur me ty, edhe Allahu është i kënaqur.